Festivali muraleve në Ferize si vjet do të realizoj edicionin e 9, por ndryshe prej herave të tjera si vjet e gjithpuna i kushtohet gruas. Ardonis Selmani nga stafi festivalit ka treguar se si vjet artistët që do të punojnë në murale janë artiste lokale, ndërkaq nuk do të përfshihen musafirët që do të jenë të ftuar. Festivali do të nisë më 31 maj dhe do të jetë i hapur deri më 7 qershor. Këtë vit kemi me bo edicioni ka me qenë me titullin Her Spotlight, ku do t'jetë si një kremtim i grave, sidomos i artisteve lokale. Do me thonë, në këtë edicion kemi me mbojt vetëm me artiste lokale, të gjitha gra pra, edhe normalisht kemi posë edhe tëftuar special për shteteve tjera, po kryesisht tematika ka me qenë për gjenezën tonë, do me thonë për gratë, qysh edhe zanafilën edhe muralfisti e ka prej grave, do me thonë edhe u thejtët e muralfisit, direktorët të gjithë janë të gra, edhe ku edhe pjesa jonë më e madhe e stafit tonë 90% më i më thonë është vetëm gra, kështu që kemi vendosë këtë edicion të 9-tin, me mbajtë si që shëtash edhe maheret një kremtim për gratë. Do të filloj me 31 maj, do më thonë e kemi ceremoninë e hapjes me 31 maj, deri me 7 qershor. Edhe mbrapa jemi, do më thonë ne, muralfesti ku do të punojmë, kemi punë edhe me artivistat që janë pjesë e muralfestit, qështash edhe artistet lokale, ku kemi me pos, për pos murale do të ketë edhe instalacione, edhe format të ndryshme të artit, edhe tëftuarit special për shteteve të tjera. Si pas Elmanit e gjithë puna që u bë ndër vite nga Muralfest ka litë shmëri të ngusht me gruan, kështu lindje dhe ideja që kjo edicion t'i kushtohet vetë gruas. Kemi posur shumë edicionet, dhe me thonë, derim tash, edhe gjithmonë e kemi po që të do gjithë që po bëhet për mural festi, gjithmonë ka mu këthy të gratë, dhe me thonë, edhe që njohëm na dhe drejtorishën e mural festit Levi Betopallin, ka që një prej filesarev që ka punu me artë, sidomos në Kosovë, edhe ne mburemi me to, shoku se ka bo një ndryshim shumë të madhë pra për gratë, kështu që edhe kemi vendosë që është një reprezentim shumë i mirë, si më të mas prej saj, po në përgjësi edhe prej mural festit. Data e fundit për dorëzimin e ideve të projektit është më 12 prill 2024.